Mirëmbrëma, unë jam Mirela Milori, ne do të jemi së bashku gjatë 2 orëve informative. Në vazhdimi, ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Gjykata e Tiranës dënon ish-kryeministrin Berisha për shpifje pas padisë së bërë nga kreu i qeverisë Edi Rama. Berisha detyrohet nga gjykata t'i paguajë 500.000 lekë dëmshpërblim kryeministrit, si dhe të përgënjeshtrojë lajmin. Padia për shpifje u ngrit pas një statusi të Berishës në Facebook një vit më parë, lidhur me disa takime zyrtare të Ramës në Gjermani. Këshilli i lartë i prokurorisë reagon pas akuzave ndaj kreut të SPAK-ut Arben Kraja për shërbimin si jetues gjatë komunizmit. KLP sqaron se gjithë anëtarët e SPAK-ut u hetuan imtësisht për të shkuarën e tyre dhe kaluan me sukses verifikimin. Reagon Partia Demokratike. Dënojnë përpjekjen e KLP-s që në ndërtimin e militantit të Partisë Socialiste mashtron qytetarët. Një 87 vjeçare jetojnë për gati një muaj në kontenjer në Mans pas shkatrimit të shtëpisë së saj nga tërmeti. E moshuara që jeton e vetme thot për ABC News se vetmi e ardhur është pensioni prej 10.000 lekësh dhe nuk ka marrë asnjë ndihmë tjetër. Në kampin e Mansës aktualisht janë strehuar 45 familje. Lirohet nga qelia me Doda, drejtori i kovaleshencës në Durrës, gjykata e apelit të Durrësit saktoi për të masën e sigurisë detyrim paraqitje. Doda u arrestua në 14 dhjetor së bashku me 8 persona të tjerë për disa akuza pas shkatrimeve nga tërmeti. Të 9 të ndaluarit ishin lënë në burg nga gjykata e shkallës së parë. Lideri i vetëvendosjes ka refuzuar 2 ftesat e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi për takim lidhur me konsultimet për marrjen e mandatit të formimit të qeverisë së re, ndërsa kryeministri Dhjetor Haradinaj deklaron se nëse nuk arrihet krijimi i institucioneve, vendi duhet shkojë sërish në zgjedhje. Parlamenti Mali të Zi miratoi me sakteve të dhunshme ligjin për lirit fetare, për të cilin opozita pro-serbe thotë se mund t'i marrë pronat e kishës ortodokse serbe. Policia malazeze arrestoi 3 deputet pro-serb të opozitës, të cilët shkaktuan dhunë në kuvend gjatë debatit për miratimin e ligjit. Do nisim tani më gjerësisht me lajmet. Gjykata e Tiranës dënoi ish-kryeministrin Sali Berisha për shpifje pas padisë së bërë nga kreu i qeverisë Edi Rama. Berisha detyrohet nga gjykata që t'i paguajë 500.000 lekë dëmshpërblim kryeministrit, si dhe të përgënjeshtrojë lajmin. Padia për shpifje u ngrit pas një statusi të Berishës në Facebook një vit më parë, lidhur me disa takime zyrtare të Ramës në Gjermani. Gjykata e Tiranës jep të drejtë kryeministrit Edi Rama dhe dënon paraardhësin e tij Sali Berisha për shpifje. Sipas vendimit të marrës së fundmi, Berisha duhet t'i paguajë kreut të qeverisë 500.000 lekë, si dhe të publikojë në faqen e tij përgënjeshtrimin për një informacion të pretenduar prej tij më 15 dhjetor të vitit të kaluar lidhur me hapjen e negociatave. Ja çfarë shkruante ish-kryeministri Berisha në profilin e tij në Facebook një vit më parë. Fundi i kakistokracisë, kallam dështakut po troket, jo vetëm qeverit të vendeve kryesore të Bashkimit Evropian, por dhe vetë Parlamenti Evropian dhe më në fund edhe Komisioni Evropian janë deklaruar haptas kundër diskutimit për hapjen e negociatave me Shqipërinë për shkak të krimit organizuar në nivelet më të larta të pushtetit, me fjalë të tjera për shkak të familjeve mafioze Rama, Balla, Tahiri. Më tej, Berisha përshkruante në postimin e tij një skemë as pak të këndshme gjatë një vizite të Ramës në Berlin. Në Komisionin për Çështjet Europiane të Bundestagut u konfrontua me akuza se ai qëndronte pas sulmeve mediatike kundër personit e familjes së kryetarit të komisionit Gunter Krishbraun. Rama e humbi vetë kontrollin e u çua në këmbë duke bërtitur gënjeshtër, çka i çoi në mbylljen e parakohshme të mbledhjes. Incidenti kulmor ishte bojkoti nga deputetët e Bundestagut të darkës që Rama shtroi në Kina Club. Sipas gjykatës, ky status duhet të fshihet brenda 10 ditëve nga marrja e vendimit të formës së prerë, ndërsa trupi gjykues vendosi që të rrëzojë pjesërisht padinë e kryeministrit Edi Rama, që kishte kërkuar si shpërblim shumën prej 1 milion lekësh. Reagim nga zyra e ish-kryeministrit Berisha në vazhdën e fushatës së kufizimit fjalës së lirë dhe informacionit në Shqipëri, kryetari i narkoshtetit Edi Rama, duke keq përdorur gjykatat e shantazhuara nga vettingu dhe të etiketuara si KÇK kapçat kapësh, sot nëpërmjet gjykatës së Tiranës vendosi pranimin e pjesëshëm të padisë së tij për cënim deri dhe dinjiteti, kërkoi 1 milion lekë. Objekti i shqyrtimit ishte një postim në Facebook i zotit Berisha.
Qartësisht, në postim ngrihej një argument politik dhe ilustroheshin arsyet e ngecjes së procesit të integrimit evropian të vendit për shkak të keqeverisjes, si dhe bëi thirrjet, lexoi plot artikulli i cili përbënte burimin e lajmit. U provua në gjykim se artikulli burimi i lajmit as ishte përgënjeshtruar ndonjëherë ose të jetë shpallur i pavërtet dhe as Rama nuk ka ndërmarrë deri më sot asnjë aksion civil ose penal ndaj prodhuesve të lajmit, por vetëm ndaj zotit Berisha të evidentuar qartësi si kundërshtar politik. Pra padia është në mënyrë të qartë politikisht e motivuar. Pranimi i padisë për shkaktim dëmi moral në këtë rast përbën një rast të paprecedent pasi është kufizim flagrant i të drejtës dhe lirisë së shprehjes, si dhe bie në kundërshtim të hapur me jurisprudencën e gjykatës së lartë dhe mbi të gjitha me praktikën e gjykatës europiane për të drejtat e njeriut. Është ky reagimi i zyrës i ish-kryeministrit Sali Berisha. Kalojmë në një tjetër argument. Këshilli i lartë i prokurorisë ka reaguar pas akuzave dhe pretendimeve të ngritura për drejtuesin e SPAK-ut Arben Kraja lidhur me angazhimin e tij si hetues përpara vitit 1990. Në një reagim për mediat, Këshilli i lartë i prokurorisë shprehet se përzgjedhja e prokurorëve të SPAK-ut është bërë përmes një procesi konkurrues dhe transparent. Sipas KLP-s, e shkuara personale dhe profesionale e prokurorëve të SPAK-ut është e rëndësishme për suksesin e tyre dhe të institucionit. Ndaj ajo është hetuar imtësisht në 4 rafshe. Bashkëpunimi me ish-sigurimin e shtetit deri në datën 2 korrik të vitit 91. Për kontakte me persona të papërshtatshëm gjatë kohës si prokuror, është verifikuar pasuria e tyre e lishme si aftësitë profesionale. KLP thekson në reagimin e saj se të gjithë prokurorët që sot shërbejnë në SPAK kanë kaluar me sukses verifikimet. Pretendimet që ngrihen nuk janë ligjore, por mendime, të cilat në asnjë rast nuk mungojnë në diskursin publik. Prokurorët e SPAK-ut meritojnë mbështetjen dhe besimin e të gjithëve, deri në provë të kundërt theksohet në reagimin e Këshillit të lartë të prokurorisë. Pas deklaratave të Këshillit të lartë të prokurorisë ka reaguar Partia Demokratike. KLP thotë se Lia Blu përmes një deklarate për shtyp po mashtron qytetarët. Këshilli i lartë i prokurorisë po devijon arsyen e vërtet mbi të kaluarën si hetues politik të diktaturës për drejtuesin e SPAK-ut Arben Kraja dhe takimin e një antarit të SPAK-ut me Ulsi Manjën nga Partia Socialiste, thuhet në reagim, duke shtuar se Këshilli i lartë i prokurorisë duhet të jepte shpjegime dhe të mbante qëndrim. Se Lia Blu kujton se prokurorët e SPAK-ut kanë kaluar të njëjtin proces të vettingut, siç ka kaluar me 10 prokuror e gjyqtar të tjerë. Ndërkohë reagime të tilla se Lia Blu i cilëson të dënueshme dhe të pritshme nga një organ si Këshilli i lartë i prokurorisë. KLP thot Partia Demokratike drejtohet nga një militant i Partisë Socialiste si Gent Ibrahimi, ndërsa shumica e anëtarëve janë zgjedhur në mënyrë të paligjshme dhe kontrollohen nga pushteti. Kreu i grupit parlamentar socialist Auland Balla ka depozituar në emër të kuvendit në gjykatën penale një kërkesë për shpallje të mos kompetencës për dosjen Qez. Në kërkesë thuhet se këtë çështje duhet ta hetojë SPAK-u. Balla nuk kurseu as akuzat për prokurorinë e Tiranës, duke thënë se nuk ka marrë në pyetje dëshmitarin kyç Noel Kalaj. Kuvendi me anë të një shkrese zyrtare të dorëzuar në gjykatën penale të Tiranës nga numri 2 Partisë Socialiste Auland Balla i kërkoi gjykatës që të shpallë mos kompetencën për dosjen Qez. I pranishëm në gjykatën penale, Balla insistoi që kjo çështje, e cila ka prodhuar akuzat të forta politike, t'i kaloj për hetim strukturës së posaçme antikorrupsion. Janë kallëzuar një sër funksionarësh të lartë në drejtim të qeverisë asaj kohe, duke filluar nga ish-kryeministri Sali Berisha, funksionar tjerë, por dhe persona të tre të lidhur me ta, qoftë në lidhje familjare, por qoftë dhe persona për të cilët ne kemi ngritur akuzë, por vepra penale që lidhen me korrupsionin, janë vepra të cilat hynë në jurisdiksionin e gjykatës speciale kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Auland Balla nuk i kurseu akuzat për prokurorinë e Tiranës, duke thënë se nuk kanë marrë në pyetje dëshmitarin kryesor Noel Kalaj dhe personat e tjerë të dyshuar. Prokuroria nuk ka kryer asnjë veprim hetimor. Nuk mund mjaftohet prokuroria thjesht me vetëm me faktin që ka dërguar letër porosi në Kosovë, ku mendohet se gjendet dëshmitari apo i akuzuari Noel Kalaj dhe
ky person nuk gjendet dhe këtu çështja mbyllet sepse personi nuk gjendet. Ka tërhequr ditën për diell nga banka një shumë për më shumë se 6 milion eurosh si pjesë e një përfitimi për shkak të privatizimit. Kërkesa për shpallje të moskompetencës nga ana e Kuvendit është bërë për shkak se Prokuroria e Tiranës ka kërkuar pushimin e hetimeve për një sër zyrtarësh të lartë, të cilët në vitet 2005-2013 ka negociuar marrëveshjen e shitjes së aksioneve të operatorit të sistemit të shpërndarjes dhe çezit. Drejtori i konvalescencës së Durrësit Ahmet Doda është lënë i lirë nga gjykata e apelit. Togat e zeza ka vendosur për të masën e sigurisë detyrim paraqitje dhe gjithashtu e kanë pezulluar nga ushtrimi i funksioneve publike. Ahmet Doda ishte shtruar në spital pas arrestimit në 14 dhjetor. Gjykata e apelit në Durrës liroi nga qelia drejtorin e shtëpisë së pushimit të Ministrisë së Brendshme Ahmet Doda. Togat e zeza i kanë caktuar masën e sigurisë detyrim paraqitje. Ai ishte mes 9 të arrestuarve pas tërmetit të 26 nëntorit në Durrës dhe mbi të rëndonte akuza e shpërdorimit të detyrës. Nga rrëzimi një pjesë të konvalescencës humbi jetën pedagogu i Akademisë së Policisë Bajram Hajdermataj. Pavarësisht se konvalescenca ishte shpallur e pabanueshme nga tërmeti 21 shtatorit, Hajdermataj u lejua të qëndronte aty, çka rezultoi fatale, pasi objekti u shëm nga tërmeti 26 nëntorit, që ishte 6.4 i shkallës Richter. Doda ishte arrestuar më 14 dhjetor, ndërsa një ditë më pas ai ishte shtruar në spital për shkak të problemeve shëndetësore. Për këtë arsye avokati i tij kërkoi një masë më të lehtë sigurie, kërkesë e cila u pranua nga gjykata e apelit dhe nga grupi i prokurorëve, të njëjtët që thjedhuan për Dodën masën e sigurisë arrest në burg. Prokurorët kërkuan gjithashtu caktimin e masës së sigurisë, pezullimi i ushtrimit të një detyre shërbimi publik, kërkesë e cila u pranua nga gjykata. Ish kryeministri Sali Berisha e kishte paralajmëruar që më 14 dhjetor lirimin e drejtorit të shtëpisë së pushimit në Ministrinë e Brendshme Ahmet Doda. Sipas tij, ai do të përfitonte për shkak të lidhjeve farefisnore me kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla. 8 të ndaluarit e tjerë janë në masën e sigurisë arrest në burg nga gjykata e shkallës së parë në Durrës, ndërsa të hënën pritet të përballen me gjykatën e apelit, ku kanë bërë ankimimin për masën e sigurisë. Pas tërmetit në Durrës që shkatroi totalisht disa ndërtesa, ku patje edhe viktima janë shpallur në kërkim edhe 9 persona të tjerë, disa prej të cilëve dyshohet se janë jashtë vendit. Pas tërmetit, disa familje janë strehuar në kontenjer në zonën e Manzës. Mes të strehuarve është edhe Barda Tuci, e cila edhe pse ka 3 fëmijë është e braktisur, 87 vjeçaria thotë se në kontenjer mungon ujë, ndërsa ushqimet ajo i blen vetë, ku e vetmja e ardhur është pensioni mujor prej 10.000 lekësh. Kjo është Barda Tuci. Këtë mëngjes prek festash, ajo nuk është në shtëpi. Gatoj mjesi në shtëpi. Sa ditë ke që jeton këtu në kontenjer? Se ka na tërmeti. Një 10 ditë këna në çadër, na i kena këtu. Barda është 87 vjeç, por 3 fëmijët e martesës së saj e kanë braktisur prej vitesh. Jeton e vetme? E vetme. Nuk e familjar të tjerë? Ja, nuk kam. Nuk kam familjar. Barda jeton në një prej kontenjerëve në Manz, por i duhet që edhe këtu të kujdeset për veten. Kush i ka sjellë ushqimet, nëna? I pruna vetën. Ujë s'ka, ka shumë pak. Buke gjellë të s'ka. Veç me flek. Shtëpia i është shembur nga tërmeti dhe ajo ishte gjithçka që kishte. Po shtëpia është shpallur e pabanueshme? A shem kretë, s'ka s'banim as pa banim. Jeta emi e shtëpia emi. Ka që mama. Në kontenjer të Manzës, qeveria ka strehuar disa familje, kryesisht ato me fëmijë dhe të moshuar. Një pemë festive është vendosur në obor, por për ta, ky fund vit nuk ngroh dot. Qëm të bo festën, qëtë mune me gjithë po ha, që se bona për rej. Rej pa bu. Ku të shkojmë? Qa festash janë këto? Mi që shpëtu mi jemi këtu mrena.
Banorët e disa rrethinave të Krujës i thanë kryedemokratit Lulzim Basha se ndihma e shtetit u është dhënë në mënyrë selektive, ndërsa kërkojnë pajisen menjëherë me çadra dimërore. Figurën e Zotit e kanë marrë me vete edhe në çadër. Jo vetëm për idealit, po nuk i dhanë as punë amikus. Të prekur nga tërmeti, këta banorë të Krujës i ankohen kreut të opozitës se ndihmat shtetërore nuk kanë qenë të barabarta. Çdo gjë deri tani është selektive. Nuk ka asnjë informacion se çfarë do bëhet me ne. Tërmeti është forca e natyrës. Ata e dimë se s'na Dështimi për t'i ardhur ndihmë njerëzve është tërmeti korrupsionit dhe i babzisë. Kurse ndarja e njerëzve në të nënës së të njerëzës është krimi më i shëmtuar. Tu bje shiu, kur bje hymrena, ke lagët, krevatë, bëtë njetë, që këtë bëtë një që pa shefti? Verorësh, që këtë bëtë një që pa na shefti na mi ka dhone loni. Kam mojë fleçata, kam blet, në shpenzimet e mia, kam mund që daktuna. Edhe badanie nuk kanë sjell. Kreu Demokrat ka një propozim tjetër për rindërtimin. Çadrat në fillim janë të pashmangshme. Mas kësaj merrin masa për strehim të përkohshëm me kontenjer. Dhe pastaj paret në dorë në bazë dëmit. Kaq është dëmi, kaq janë parat që ju t'i ndërtoni vetë, se përndryshe nuk i diret kësaj puna. Dhe e merr krye Hajdutin, ma bën ministër të rindërtimit. Pse e bën? Çfarë do të thonë? Që ti do vjedhësh mbi rronorat e tërmetit. Çdo familje do marrë lek në dorë për të rregulluar ose për të rindërtuar shtëpinë në fshat. Nuk ka nevojë të bëhet me tender. Shtëpitë në fshat rindërtohen me lek në dorë. Lulzim Basha përsërit thirrjen për të ndërprerë kontratat koncesionare me oligarkët dhe për t'u dhënë parat të prekurve nga tërmeti. Partia Demokratike ka denoncuar situatën në të cilën ndodhen kopshtet dhe shkollat në Tiranë pas tërmetit të 26 nëntorit. Ish deputeti Auriola Pampuri dhe ndriçime Meti nga Departamenti i Arsimit i kërkojnë qeverisë të bashkisë të marrin masa dhe të garantojnë sigurinë e nxënësve. Kemi një akt ekspertimi i cili nuk jep asnjë lloj informacioni mbi bazën pra të bazohet në firmën e cila ka marrë ka bërë rekonstruksionin e kopshtit, sepse kopshti 42 është kopsht i rikonstruktuar 4 vite më parë në nismën e Bashkisë Tiranës adoptoi një kopsht dhe vetë ka qenë kryetari i Bashkisë Tiranës Erion Velia, i cili ka ardhur dhe ka inauguruar kopshtin duke trumbetuar me të madhe që kopshti është me standarde të larta, kopshti është një kopsht i rikonstruktuar tashmë dhe me kushte shumë të mira për fëmijët. Dhe në fakt 4 vite pas jemi këtu pranë kopshtit, kopshti është i mbyllur, është jo funksional dhe sigurisht me kushte jo të mira. Tani të abuzosh me fondet publike, të abuzosh me jetët e fëmijëve, sigurisht me jetën e fëmijëve është një krim i dyfisht. Jemi këtu para shkollës Kongresi Lushës, një nga shkollat e cila ka pasur problematika gjatë të kundërit të datës 26 nëntor. Dhe problematika që ajo ka është vërtetuar në 2 akte ekspertiza. Akte ekspertiza e parë e cila thotë që kjo shkollë duhet të pezullonte me njëherë mësimin dhe pastaj del një akt ekspertizë tjetër e cila thotë që kjo shkollë duhet të vazhdojë mësimin. Pra këtu nuk kemi të sigurt nëse jeta e fëmijëve apo shkollimi në të cilin ata bëjnë është i sigurt. E njëjta gjë ndodh edhe me shkollën e Minduraku, e cila ka pasur më shumë se 3 akte ekspertiza që kundërshtojnë njëra tjetrën. Një muaj pas tërmetit tragjik, Akademia e Shkencave ngre njësinë sismologjike që do të drejtohet nga ish drejtori i Institutit të Sismologjisë, Shoqëria Liaj. Pas tërmetit të 26 nëntorit vjen dhe reagimi i Akademisë së Shkencave, e cila ngre një njësi kërkimin për sismologjin pranë këtij institucioni. Ka një drejtues, është profesor Shoqëria Liaj. Pra sot për sot është thjesht një njësi e vogël, profesori me 2 bashkëpunëtor. Pranë saj sigurisht ne këshillohemi me komisionin e sapo ngritur të inxhinierisë, ku ka përfaqësues në shkollat e larta, në institutet. Pra ti është një bestim absolutisht që nxjerr 20.000 herë veten për të ardhmen, dhe nuk është investim i madh, se ja bie një tërmet dhe detyrohesh të gjësh miliona euro. Dhe nuk mendon sot që me 1 milion, 2 milion euro mund të ringrësh shkencën në lartësinë, kërkimin shkencor në fushat kryesore, të paktën në një nivel të krahasueshëm me rajonin. Qëllimi i saj, sipas kryetarit të Akademisë Skënder Gjinushi, është jo mbi vendosja e institucioneve ekzistuese, por koordinimi i punës mes Qendrës Kombëtare të Sismologjisë dhe Institutit të Ndërtimit. Në janar do rimblidhemi për të përcaktuar më tej hapat, rolin e vetë njësisë, zgjerimin ose jo të njësisë, bashkëpunimin, madje kemi kërkuar dhe qeverisë që të luajë dhe ajo
rolin, domethënë ose më saktë na japi rolin e koordinatorit në këtë punë, duke ndarë detyrat se çfarë do bëj gjeumi, çfarë do bëj njësia, çfarë do bëj fakultet. Ne punojmë me artën e 80-s, diku rreth vitit 80 sismike, ndërkohë që studimi i ri është 2004 dhe ka koncepte të tjera dhe parime të tjera. Në fillim të vitit 2020, pritet që të përcaktohet edhe funksioni mirëfillt i njësisë së sismologjisë, e cila do të udhëhiqet nga shoqëria liaj. Ka dy qëllime, një të tregoj hapat që duhet të ndërmarrë institucionet shqiptare për të sankcionuar, pra për të bërë detyrues zbatimi i këtyre kritereve evropiane, dhe dyta është për treguar se ku është niveli kërkim studimit në geofizik, si pasojë e reformës së dështuar të 2008-s dhe çfarë duhet ndërmarrë për ta ringritur këtë institut në lartësinë e duhur, sepse ne përshëndesim faktin që opinioni e kuptoi edhe në kushte shumë të vështira të tërmetit që mohimi i shkencës, i kërkimit shkencor është një gabim i madh. Një ndër kritikat kryesore ka qenë gjithmonë që akademia merret më shumë me botime sesa me kërkimin e mirëfillt shkencor. Akademia vërtet bëj kjo kritik, por kjo bëj sepse dhe ligjërisht ja kishin hequr mundësinë për të marrë drejt për drejt me kërkim. Sepse kërkimi bëhet pranë instituteve, bëhet pranë shkollat larta dhe nuk bëhet më pranë akademisë. Atëherë ligji i ri thot pikërisht që për çështje të caktuara akademia mund të ndërmarrë, dhe kjo është e reja e reformës, iniciativën dhe të bëhet protagoniste për ngritjen e qendrave të reja dhe pastaj sipas zhvillimit ato mund të shkalojnë pranë një shkolle lart, mund të dalin pavarur ose i rrim pranë akademisë shkencë. Ndërkohë që Asambleja e Akademisë së Shkencave me shumicë votash shpalli fitues Shaban Sinanin për postin e sekretarit shkencor të Akademisë së Shkencave. Parlamenti nuk mundi as në këtë sesion të miratonte reformën zgjedhore, puna për cilën ka nisur që në vitin 2017. Janë gjithsej 52 akte që Parlamenti nuk i ka miratuar duke i zvarritur prej kohësh. Shkarkimi i presidentit dhe ndryshimi i kodit zgjedhor do të jenë vendimet më të nxehta që Kuvendi do të nisë të diskutojë duke nisur nga 19 janari, pra nga sesioni i ri. Këtë firmë Olta Gjëçka e ka hedhur në 30 qershor 2016, 2 vjet e gjysmë më parë. Ajo bashkë me disa kolegë socialistë kërkuan të krijohej një institut për të studiuar kujtesën e luftës së dytë botërore. Por ky projekt ligj nuk u miratua kurrë nga Kuvendi dhe prej 30 muajsh pret në rrethet e tij, duke u bërë akti me zvarritjen më të madhe. Por nisma e Olta Gjëçkës nuk është e vetme që pret dhe që mbartet për në sesionin e ardhshëm. 52 akte parlamentare janë në sirtar, mes të cilave 37 projekt ligje dhe 15 projekt vendime. Një nga dështimet parlamentare edhe këtë sesion është reforma zgjedhore. Puna për të ka nisur që në vitin 2017, por në më shumë se 2 vjet, kriza politike ka penguar që ndryshimet e kodit zgjedhor të miratohen. Edhe pse kryeministri u zotua që disa ndërhyrje të miratoheshin brenda dhjetorit, tërmeti shfokusoi për betimet politike dhe zgjedhorja ngel sfida e vitit të ardhshëm. Shkërkimi i presidentit ishte një vendim të cilin socialistët nuk e morën dot këtë vit në Kuvend, pavarësisht gjuhëve të flakta dhe muskujve të votave, që për gjithë vitin ja shkundën Ilir Metës nga foltore të ndryshme. Në janar, me ndihmën e opozitës së re, socialistët do të përpiqen të heqin një spalet Metës, duke ndryshuar ligjit të reformës së drejtësisë me qëllim që betimet e gjyqtarëve dhe prokurorëve të mos bllokohen dot nga presidenti. Kuvendi ende nuk ka djegur me karton të kuq 2 dekretet të presidentit që ka rikthyer pas ligjin për noterin dhe atë për kadastrën. Ligjvënësit kthehen nga pushimet në 19 janar. Lideri i vetëvendosjes Albin Kurti ka refuzuar 2 ftesat e presidentit Hashim Thaçi për takim lidhur me konsultimet për marrjen e mandatit të krijimit të qeverisë së ardhshme. Në refuzimin e parë Kurti tha se nuk ndodhen në Prishtinë, ndërsa më pas ai u shpreh se ftesat e presidentit para se të mbrinin në zyrën e tij publikoheshin më parë në portale.
Dy herë radhazi gjatë ditës, Albin Kurti ka refuzuar ftesat e presidentit Hashim Thaçi për të takuar për të konsultuar rreth mandatit për qeverinë e ardhshme. Në ftesën e parë që ishte bërë Kurtit për orën 13:30, ky i fundit ishte arsyetuar për afat të shkurtër kohor dhe s'është jashtë Prishtinës e nuk ka mundësi të takohet. Më pas një ftesë tjetër kishte arritur në zyra televizies vetëvendosje për një takim në orën 20. Edhe kjo ftesë u refuzua. Ju faleminderit për dy ftesat e sotme që të takohemi sot. Ftesa këto që fillimisht publikoheshin nëpër portale, pastaj mbrinin në zyrën tonë. Sot isha jashtë vendit. Nuk do të mund të vi as sonte. Për të konsultuar për caktimin e mandatarit për formimin e qeverisë, takohemi gjatë ditëve në vijim. Ndërkohë po i shqyrtoj këto nenet që i keni përmendur në 2 letrat tuaja, i ka shkruar Kurti Thaçit. Në bazë të nenit 95.1 të Kushtetutës së Kosovës për zgjedhjen e qeverisë, presidenti i propozon kuvendit kandidatin për kryeministër në konsultim me partinë politike ose koalicionin, që ka fituar shumicën e nevojshme në kuvend për të formuar qeverinë. Prej kohës kur emri i propozohet kuvendit, kandidati për kryeministër ka afat 15 ditë të paraqesë përbërjen e qeverisë para kuvendit të Kosovës dhe kërkon miratimin nga ana e kuvendit. Nëse përbërja e propozuar e qeverisë nuk merr shumicën e votave të nevojshme, atëherë në bazë të Kushtetutës presidenti brenda 10 ditësh emëron kandidatin tjetër sipas të njëjtës procedurë. Nëse as herën e dytë nuk zgjidhet qeveria, atëherë presidenti i Kosovës shpall zgjedhjet e reja. Derisa zyra e BE-s në Kosovë, nëpërmjet një njoftimi ka uruar zgjedhjen e Glau Konjufsës në postin e kryetarit të kuvendit. Në njoftimin e zyrës së BE-s thuhet se Kosova duhet të formojë sa më shpejt qeverinë e re në mënyrë që të ecë përpara në zhvillimin e saj ekonomik dhe shoqëror, mbi sundimin e ligjit dhe në agjendën e saj evropiane. Vlerësa Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë. Kryeministri në detyrë i Kosovës, Ramush Haradinaj, thotë se nëse nuk arrihet krijimi i institucioneve në bazë të rezultateve të zgjedhjeve të 6 tetorit, atëherë mund të shkohet në zgjedhje të reja. Haradinaj theksoi se vendi nuk mund të zvarritet pafundësisht. Kryeministri në detyrë i Kosovës, Ramush Haradinaj, komentoi zhvillimet në Parlamentin e Kosovës dhe zgjedhjen e kryetarit Glau Konjufca nga lëvizja vetëvendosje, duke thënë se partneri nuk duhet të vendoset para aktit të kryer dhe pastaj t'i kërkohet mbështetje. Haradinaj theksoi se veprimet e partnerëve duhet të bëhen me marrëveshje dhe jo duke mashtruar. Unë prej fillimit kam shprehur habi në qasjen e Zotit Kurti, në një lloj qasje që është më shumë diktat ose kushtozim. Ndaj partnerëve potencial duhet të bëhet kujdes, të trajtohen me respekt partnerët dhe të arrihet një marrëveshje e besueshme për të gjithë. Haradinaj tha gjithashtu për Kosova Press se është e vështirë të paragjykohet si do të rrjedh procesi, por mundësitë tani janë reale edhe për zgjedhje të tjera të reja, nëse nuk arrihet krijimi i institucioneve. Nëse Zoti Kurti nuk arrin të bëjë këtë, atëherë është në diskrecionin e presidentit në bazë të obligimeve dhe kompetencave kushtetuese me i dhënë mandatin ta zëm kandidatit tjetër i cili mund të vijë nga partia fituese. Po ashtu ekziston mundësia që t'i jepet mandati te ai që ka shumicën. Nëse shkohet në logjikën që të mos dërgohet vendi në zgjedhje, por tani e tutje është mundësia reale po ashtu të shkohet në zgjedhje. Nuk jemi në Belgjikë ose në disa vende sepse ka vende ku qeverit vonojnë me muaj ose vjet ta zem, por ne nuk e kemi atë nivel. Duhet të bëjmë kujdes sepse është më rëndësi të krijohen institucionet. Ose të jepet epilog kësaj gjendje. Nëse nuk arrihet krijimi i institucioneve në bazë të rezultateve të zgjedhjeve që shkuan, atëherë pse jo edhe në zgjedhje, pra nuk bën me mbajt vendin pa kufi në zvarritje. Në ndalemi në zhvillimet ekonomike, në prag të festave shumë emigrantë sjellin të ardhurat pranë familjeve, por kjo nuk është reflektuar në kursin e këmbimit. Moneda europiane duket se është stabilizuar përballë lekut, duke arritur një cikël të ri. Sipas ekspertëve, mbylvërsimi i lekut ka sjellë përpasojë frenimin e investimeve. Zhvlerësimi i monedhës europiane kundrejt lekut shqiptar ka vijuar edhe gjatë vitit 2019. Aktualisht, sipas Bankës së Shqipërisë, 1 euro po këmbehet me rreth 121 lek, ndërkohë që vlerën më të lartë ka arritur në shkurt të këtij viti, kur 1 euro është këmbyer me 126 lek. Por pavarësisht se jemi në prag festash dhe emigrantët sjellin më shumë të ardhura për familjet e tyre, në kursin e këmbimit nuk janë vënë re ndryshime. Eksperti Ardian Civici deklaron se stabilizimi ka ardhur si rezultat i fluksit të eurove në treg dhe ekuilibri i ri që është vendosur pritet që të mbetet edhe për disa muaj pa ndryshuar. Nga ana tjetër edhe fluksi i hyrjeve dhe daljeve të euros duket i stabilizuar në raport me kërkesën e brendshme, kërkesën e jashtme dhe njëkohësisht konsumin që ne kemi. Kështu që
Mendoj që gradualisht dhe në periudha relativisht disa mujore ose shpeshherë dhe 1 vjeçare, apo dhe pak më gjatë, euro krijon një ekuilibër strukturor në raport me lekun që po spadi faktor të jashtëm që ta godasin këtë lloj ekuilibri, natyrisht që vendoset një lloj stabiliteti që mbi të gjitha ndihmon shumë dhe bizneset për planet e tyre të biznesit dhe kredimarrësit dhe përgjithsisht gjithë sistemi monetar dhe ekonomik shqiptar. Por Zef Preqi argumenton se mbi çmimi i lekut ka ardhur si pasojë e frenimit të investimeve dhe uljes së rimitancave të cilat kanë hyrë në Shqipëri. Monedha kombëtare, leku shqiptar, i mbiçmuar prej më shumë se 2 vjetësh, vazhdon të mbajë këtë pozitë në treg, duke ndikuar negativisht në rritjen ekonomike, duke përkeqësuar statusin e industrisë fason apo industrive që punojnë për eksport në përgjithësi, si dhe duke frenuar praninë në vend të investimeve kapitale, investimeve të huaja serioze, pra me emra të njohur të tjerë. Ndërkohë, tyrat monetare për shkak të prurjeve të migracionit, mendoj se janë në nivele më të ulta se sa vitet e më përparshme, dhe njëkohësisht këto balancohen me dalje intensive të kapitalit, transferimin e fitimeve dhe të kapitalit nga kompanitë e huaja për shkak të politikave të pamatura të qeverisë në këtë fushë. Gjatë vitit 2019, monedha europiane pësoi një tjetër zhvlerësim duke pësuar ulje me 4.6% krahasuar me një vit më parë dhe është këmbyer mesatarisht me 123 lek. Partia Demokratike ka akuzuar Bashkinë e Tiranës për buxhetin e vitit 2020, duke deklaruar se taksat e qytetarëve do t'i shpenzojë vetëm për luks dhe paga. Zëdhënësja Ina Zhupa deklaroi se 130 milion euro do të shkojnë vetëm për rrogat e punonjësve të bashkisë. Viti i ardhshëm nuk pritet që të sjellë më shumë shërbime për qytetarët e Tiranës. Sipas Selis Blu, Erion Veliaj do të shpenzojë vetëm për paga dhe luks pjesën më të madhe të taksave të rritura për banorët e kryeqytetit. Buxheti i miratuar një ditë më parë parashikon që 130 milion euro të shkojnë për rrogat e Bashkisë Tiranë dhe për shpenzime të tjera luksi, nga të cilat qytetarët nuk përfitojnë pothuajse asgjë. Erion Veliaj, personi që u emërua me votat e administratës së tij, e ka quar në 7.000 numrin e atyre që do t'i paguaj me taksat e banorëve të Tiranës. Sipas zëdhënëses së Partisë Demokratike, kreu i Bashkisë së Tiranës do të mbahet mend vetëm për betonizim dhe mbështetjen për një grup klientësh të afërt. Uji i pishëm do të vazhdojë të mungojë ose do të vijë ndotur në rubinetat tona. Shkollat dhe kopshet do të vazhdojnë të jenë të mbipopulluara. Rrugët në përlagjet e Tiranës do të vazhdojnë të jenë gropa-gropa. Sepse Erion Veliaj nuk ka prioritet zhvillimin e qytetit. Partia Demokratike deklaron se buxheti 2020 i Bashkisë së Tiranës është në të njëjtën frymë me atë të buxhetit të qeverisë së Edi Ramës dhe nuk ka lidhje me interesat e qytetarëve. 296 pallate të braktisura nga ndërtuesit janë legalizuar në 3 vite nga Agjencia e Kadastrës. Drejtori i përgjithshëm Artan Lame ka shpërndar lejet e legalizimit për 4 kulla të ndërtuara para 20 vitesh në njësinë administrative 7 këtu në Tiranë. Legalizohen 296 pallate të braktisura nga ndërtuesit në Shqipëri. Drejtori i përgjithshëm i Kadastrës shqiptare Artan Lame i bëri thirrje qytetarëve që të bashkojnë dokumentat dhe t'i drejtohen sporteleve të këtij institucioni për të përshpejtuar procedurën e legalizimeve, ndërsa në prag të festave janë shpërndar lejet e legalizimit për 4 kulla që janë ndërtuar në kryeqytet para 20 vitesh. Na mbetet vetëm një gjë, t'u bëjmë thirrje banorëve të atyre subjekteve, të cilët ndonjëherë presin pa e ditur që nuk dinë as kujt i drejtohen, që ky është një rast me pallate, shikojeni sa të mëdha janë, me subjektin që nuk jeton më, dhe që po arrim ta legalizojmë dhe t'u japim tapit e shtëpisë dhe certifikat e pronësisë këtyre banorëve. Kreu i Kadastrës u ndal sërish tek pasojat që la tërmeti 26 nëntorit përsa i takon cilësisë së ndërtimit. Procesi legalizimeve nuk ka të bëjë me procesin e certifikimit të objekteve, por është pjesë e domosdoshme për të bërë certifikimin nga pikpamja e qëndrueshmërisë, sepse pa mbaruar procesin e legalizimit, as mund të shkosh të marrë një leje ndërtimi për të bërë rregullime brenda objektit, as mund të aplikoj për të bërë sigurimin, sepse siguracioni e objektit, sepse siguracioni kërkon patjetër
të kesh dokumentin e tapis. E pranishme në shpërndarjen e lejeve të legalizimit ka qenë edhe Ministrja e Drejtësisë Tilda Gjonaj. Qyteti me më shumë objekte të legalizuara është Tirana me 124 pallate, e ndjekur nga Saranda me 63 dhe Vlora me 29 të tilla. Tryeza e ndrimit viteve duket se do t'jetë e varfër për rreth 13.500 persona të verbër në Shqipëri. Qeveria nuk e ka lëvëruar pagesën e invaliditetit për muajin dhjetor. Nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale nuk kanë marrë një përgjigje, ndërsa në sportele u thonë se nuk ka para. Paraqitja në sportele për të tërhequr pagesën e invaliditetit për muajin dhjetor dhe përgjigjja që marrin është nuk ka para. Kjo po ju ndodh të verbërve në vend, në prag të festës së ndërrimit të viteve. Madje në disa prej bashkive, presidenti i shoqatës thot se pagesat po ju vonohen prej muajsh. Dhe shumica e bashkive, por ju them mos është 100%. Madje, më do t'ju them që ka njësi administrative të bashkive të ndryshme që mund të kenë 2-3 muaj, 3-4 muaj që nuk kanë marrë pagesat e aftësisë kufizuar. Bëjmë thirrje qeverisë që është një detyrim ligjor që këto pagesa të jepen brenda muajit. Përndryshe, këto do të konsiderohen këto veprime si shpërdorim detyre dhe ne i bëjmë thirrje prokurorisë që në të gjitha bashkitë ku nuk është respektuar, ku nuk është zbatuar ky detyrim ligjor, të bëjnë procedimet përkatëse. Ndërsa i bën thirrje qeverisë të rishikojë vendimin dhe t'ju livrojë pagesat e paaftësisë, presidenti i shoqatës së të verbërve të Shqipërisë shpreh shqetësimin për qëndrimin diskriminues ndaj tyre sa i përket shpërblimit për festa. Ne nuk mund të pajtohemi me qëndrimin diskriminues të kësaj qeverie ndaj personave me aftësitë kufizuar dhe të verbërve, duke mos akorduar dhe duke i përjashtuar ata ndryshe nga pensionistët e tjerë për përfitimin apo nga përfitimi i shpërblimit të fundvitit. Nga ky vendim preken rreth 13.500 të verbër në vend. Pagesa që ata marrin nga shteti është rreth 12.000 lekë në muaj. Mbrojtësit e kafshëve kanë protestuar para Bashkisë Tiranës për keq trajtimin e qenve. Ata kërkojnë që bashkia të krijojë një strem me standarde për qenë, ku mund të shërbejnë vetë si vullnetar për mirëritjen e tyre. Këto ishin disa nga pankartat e një grupi qytetarësh të cilët protestuan para Bashkisë së Tiranës kundër vrasjes së qenve. Mbrojtësit e kafshëve shprehen se bashkia po i trajtojnë qenë në kushte skandaloze, si nuk ndodh në asnjë vend tjetër të Europës. Përse nuk duhet hapim një stre? Pse nuk bashkëpunojmë me animalistët? Të hapim streja për këta që mos ketë. Pse mos sterilizohen? Pse duhet vriten? Kush është arsyeja? Duam të hyjmë në Europë. Europa fillon të sterilizimi njerëzve. Ku është sterilizimi për kafshët? Qenushat merren nga 5, 10 dhe 11 çdo ditë. Zhduken në mënyrë kur ne vemi dhe kërkojmë në spital, nuk i gjejmë më. Përse? Përse nuk sterilizohen? Përse mbajnë ato kushte të shëmtuara në ato spital? Qytetarët kërkojnë që bashkia të krijojë një strem me standarde për qenë, ku ata mund të shërbejnë vetë si vullnetar për mirëritjen e tyre. Po kërkojnë vetë peticione nga të huajt, kur s'na e bën vetë Shqipëria apo na e bën shteti i huaj, nuk është normale fare. Qemi për një kaos të përbashkët, të ndërtohet streja e qenushve, dhe vetëm ne, edhe ato që kanë qenush e kuptojnë se sa na dhëmb neve, aq sa ju dhëmb atyre. Qofse do kishte një stre, të gjithë ne vullnetarët nuk do mundeshim t'i çonin nëpër klinika me pagesë, sepse këto rëndojnë në xhepat tanë. Tani problemi qëndron, në qofse kjo stre do hapeshe, ne vullnetarët do shkonim të punonim vetë aty, do shkonim t'i pastronim, do përgjigjeshim ndoshta edhe për parazitarët, për vaksinat e tyre. Qytetarë të shumë të Tiranës, por edhe të Shqipërisë, mblidhen dhe të bëhen para institucionit bashki, para këtij institucioni me plot gojë, vrastar i kafshëve, po aq edhe i njerëzve, sepse janë me qindra dhe me mira dashamirës të kafshëve, dashamirës të natyrës, dhe kjo bashkit
ka lënë modelin më të keq në Europë, ndoshta edhe në botë. Pas protestës që zgjati 2 orë, mbrojtësit e kafshëve nënshkruan edhe një peticion drejtuar disa institucioneve, në të cilin kërkojnë që t'i jepet fund vrasjes së qenve. Nëse peticioni i tyre nuk do të merret parasysh, protestat për mbrojtjen e kafshëve do të vijojnë.